Shqipëria është në kulmin e epidemisë së gripit, në kopshte e shkolla janë shtuar mungesat e fëmijëve ndërsa urgjencat po përballen me fluks të jashtëzakonshëm pacientësh. 400 fëmijë paraqiten çdo ditë në urgjencën e pediatrisë me probleme nga gripi i stinës. Temperatura e lartë dhe shqetësimet me rrugët e frymarrjes janë arsyet që alarmojnë prindërit të cilët shmangin mjekun e familjes dhe i drejtohen urgjencës. 23.000 ka shkuar numri personave të prekur çdo javë nga grip. Ashtu si në gjithë Europën dhe në Shqipëri qarkullon gripi tipit AH1N1 dhe B. Ka një shtim të rasteve që paraqiten në pediatrinë e Elbasanit, në urgjencën, në repartin e pranimit dhe shtrimit. Kjo është kuadrin e virozave që i vetëm të stinës, por dhe, janë viruset e ndryshme që prekin, i vetëm rrugët respiratore, po dhe rrugët e tretjes. Po, këto janë viruset të rëzikshme, do më që duhen shumë kujdes, që prekin rrugët e sipër me të frymarrjes, sidomos të fëmijët e vegjër, japin ato bronkiolitit, japin bronkopneumonit me shumë sekrecione, me shumë gëlbaz. Do më fëmijët 9-3 vjeç janë më të rrezikuar, ashtu siç janë edhe moshat e vjetra. Po, kanë ardhur gjendje të rënd, stafi mjekëve dhe personelit me gatishmëri, me përpushtimin e tyre, kanë arritur të nxjerrin në gjendje rënd. Por, paraqitën, domthonë, jemi në sezon, ndërkohë, ne jemi edhe parë një fakti që spitali pediatrisë ka një bingarkesë shumë më të madhe, sepse çdo vinë rastet, jo vetëm rastet që do vinë raste rënd, por dhe në të vizitat që do të bënë në përlagje vinë në spital. Çfarë mund bënë një mjek roje kur ti paraqitën mbi 120-130 fëmijë? Sa do e saksia ti, kur është 120-130 fëmijë? Nga rkesë shumë e madhe, do mënë që këtë shikoja, mitë për vizit që vinë urgjensat, një vizit zakonshme që vinë të dera që të stresojnë që duan vizitin urgjent, ndërko urgjenca prët, apo një fëmijë që është rënë me oksigen. Ku do t'i hapi? Mos në vlesohet rastit dhe vimi në mirë spital. Ka fëmija temperatur, atëherë duhet të mjeku familjes të paraqitet dhe nëse është në kontrol gjatë 3 ditëve të parë të mjeku familjes, në kësë përmisot, të sërë kërkohet konsult pediatrike, me këtë rast bëtë dhe punë me kualifikuar dhe eliminohet punët e tepërta, ngarkesat e tepërta, streset që bëhen të hospital. Zoti Laho ndër të tjera shton faktin se deri tani nuk ka raste të rënda, por specialistët këshillojnë popullatën të bëjnë kujdes. Këtë periudhë që gripi është në kulmin e tij, duhet të shmangin vendet e mbipopulluara, si dhe të ndiqen rekomandimet e mjekëve. Gjëja e parë që do të ketë një familjar do të japin ndihmën e parë tek fëmia. Nuk mund ta lënë një fëmijë me 39-40 shtëpi apo burra ta çojnë në spital. Atë fëmijë me 39-40 jep mundoj jep një shurup për temperaturë, bëj një supos nëse ka shumë të lartë apo një banjë dhe shko tek mjeku i familjes, sepse është mjeku i familjes ai që njeh ecurinë e një fëmije për shkak ose të çdo pjesë komunitetit. Dhe pastaj të vinë në spital, domethënë. Pra, dhe e dyta s'do të më lënë një fëmijë më shumë se 2-3 ditë për shemb, një familjar, një më shumë se 24 orë, s'do ta lë sepse jemi edhe periudha të vështira dhe duhet kujdes. Sepse ju shikoni që është rritur shumë numri të prekur nga javë në javë, shtohet numri të prekur nga virusit e gripit. Në spitalin Elbasan nuk ka pasur raste me paraqitje me frutë, por kjo do thotë që të ruhemi më shumë. Pra të mos kemi atë lëvizje që të bëjmë në përmiq, në përkushuri, në për qytete të tjera, sepse frutit, si çdo viroz tjetër, do shumë kujdes, sepse ditët e para ka temperaturë, nuk kuptohet, nuk e ka shkruajtur me fëmia në ballë me frut. Mas 3-4 ditë një temperaturë 39-40, mas një javë mund të shfaqet. Dhe periudhën e fshehtë smundjes se ka gati 2-3 javë. Pra ne duhet ta parandalojmë, do të parandalojmë. Të gjithë strukturat janë gati në qendër spitalore, domthonjë që është me lidhet me shëndetin publik, me drejtorinë epidemiologjisë, vinë pyesin vazhdimisht, por duhet të monitorohet, duhet të marrë në kontroll. Pra, sipas statistikave, një vit më parë nga gripi i stinës humbën jetën 16 persona, ndërkohë këtë periudhë krahas virozave në qarkullim në vendin ton ka shpërthyer dhe fruthi. Në gjithë vendin janë 55 fëmijë të pavaksinuar, të cilët rezultojnë të prekur deri tani nga kjo sëmundje.